Mr. Stoltenberg was a very clear response about. Shpeshherë takohen sekretari NATO-s e presidenti Serbisë. Jens Stoltenberg merë lëvdata nga Aleksandar Vučić për mënyrën si u dhëheq norvegjezi aliancën veri atlantike. Por një bisedë telefonike e zhvilluar të mërkurën nuk ka shkuar me tonë të tilla mes këtyre dyve. Stoltenberg njoftoi se foli me Vučić rreth tensioneve të krijuara në Kosovë. Ai thiri të gjitha palët që të angazhohen në dialog për të zgjidhur dallimet nëpërmjet diplomacisë. Për më tepër i pari NATO, si tha kryetari serb, se alianca qëndron gati të intervenojë nëse rrezikohet stabiliteti. Vučić të martë në mbrëmje tregoi se paraprakisht ka biseduar edhe me presidentin e Francës Emmanuel Macron, pastaj me 10 herë me emisarin për dialog Miroslav Lajçak. Porosit thotë se janë të njëjta dhe se bashkësia ndërkombëtare është në anën e Kosovës. Bili smo na korak do katastrofe. Këto dy ditë ishim në prag të katastrofës. Disa njerëz nuk e kuptojnë çka po bëjnë dhe nuk e kuptojnë që Serbia mendon ndryshe, prandaj e kemi dialogun. Në fund të fundit, me dhunë ata bashkë me NATO-n mund t'i zbatojnë të gjitha, por dritën e gjelbër nga Serbia s'do ta marrin kur e për asgjë. Vučić ka shtuar se është gati të shkojë me 18 gusht në Bruksel për takim me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, por që nga ky rreth i bisedimeve s'ka asnjë pritje pozitive.